Atëre, jam sërish me ju, mbasi kemi qetësuar situatën edhe në studio, besoj edhe ju aty ju shoh vizitë qetësuar. Pa tjetër, po. Si ka nisur ky Big Brother me datë 20. Ka ardhur Selin dhe është ullur atje afër me ku kanë qenë me... Mirë, nuk mund ta thoj sepse Mirë e thot si do Mirë. Jo si është e vërteta. E vërteta është e vërteta, Mirë që ka interesuar 50 ditë, ndërsa sot vjen dhe thot ke dashur pesha për me. Mirë është një mashtrues ordiner. Edhe ka për ta ofenduar deri ditën që do mundohet të fitojë përballë me duke dashur të më ulur mua. Pse? Sepse Mirë ndryshe nuk fiton dot. Sepse Mirë e di se sa gabime ka bërë tu brenda. Kështu që Mirë mund ta gënjej. A mund të vazhdoj të lutem? Mund të vazhdoj. Historia fillon me datë 20. Është çuar nga i fondi ku është ulur tani. Me 20 ka filluar Big Brother. Me datë 20 dhjetor ka filluar. Po pra, me 20 ka filluar. Dhe është çuar nga i fondi atje. Jo, se unë fare të fondi, ç'është e vërteta. Jam ul, po sepse po gënjen. Në rregull, po gënjen. Okej, iku një gënjesh, dakor. Atëre nuk është ulur, si ka ulur atje, pa kanë një kënd, sa ty është mundësia. Dhe ka ardhur është ulur pranë me, unë kam qenë me Lorena, afër, ka thënë, do ulem këtu afër me Mirin. Është ulur me Mirin, iko pa, po le më ta them. Nuk do ta them deri në fund. Nuk e për ta thënë me gënjeshën e tua. Unë kam ta thënë deri në fund. Se si ta kam shpjeguar, nuk e pyetur të kam shpjeguar. Vazhdo. Po pënjëri të mësa shko prajmi, se nuk e ti zoti këtu, vazhdo. Okej, atëre, se nuk kam më kohë. Po s'më lejnë, Selin, apo s'ka problem. Po normal që s'ka për të lënë. As nuk kam për të lënë, sepse po gënjen. Nuk mund ta përgënjeshtrosh si do ti. Nuk mund ta përgënjeshtrosh si do ti. Unë kam zgjedhur krevatin 1, krevatin 2 e kishte. Okej, nuk më le. Miri dhe Selin. Miri dhe Selin. Kam përshtypjen, nuk besoj se është dikush që mund të mohoj faktin që dinamika mes ju të dyve ka qenë një nga dinamikat kryesore të këtij edicioni. Dhe kush ka përfituar më shumë ose më pak e kemi diskutuar disa herë, por pyetja e gjithë kësaj gjëje është ajo që ti Miri e ke diskutuar me Rogertin gjatë këtyre ditëve. Pra, nga e gjithë kjo histori, ajo që vendos edhe nga anon peshorja është kush doli fitimtar nga e gjithë kjo histori. Rogerti thot i ka marrë në qafë të dy, Miri ti mendon se je ti fitimtar apo Selin në këtë lloj dinamike, po flas vetëm në këtë lloj dinamike. Pra atë që nisi në datë 20 dhjetor dhe vazhdon dhe sot tek kësaj dite me unë kam një koment. Deri në ditën e 50, me që është dita 50, ne të dy o kemi fituar të dy, unë s'jam jashtë, unë jam brenda. O kemi fituar të dy, o kemi humbur të dy. Nuk ka fituar Selin dhe kam humbur unë, dhe kam fituar unë dhe ka humbur Selin. Se të gjitha hallet e kësaj lidhje i kam ngrënë unë në shpatat e mia se do të fitonte Selin. Jo, o është luftë e barabartë, o është humbje e barabartë. Unë s'mund mbar humbjen në kratë e mi dhe ajo të marri fitoren. Ajo të bëhet viktima. Sepse atë loj e ka vazhduar me Leverdin. Unë i kam thënë nga gohë, ka thënë jo. Selin ti si e mendon? Je ti përpara? E fituar, nuk do thoja, shpëtuar kam qenë me 11 shkurt kur duart, ja kam dhënë duart Mirit në ortakërin ton, po përsa ko nga data 20 janar deri me 11 shkurt që ka ardhur Shëndriti me 10, po me 11 që është fut Miri në shpellë, unë kam qenë vetëm minus përballë Mirit. Pavarësisht se unë bëja lustrat e Mirit dhe Miri në përshpit thoshte unë dua ta fitoj Selin. Unë dua ta fitoj Selin. Dhe lustra ime, lustra e Mirit i ka filluar që me Malin, kur Malin në prajmë thot, o Miri, po ti ishe burri martuar dhe Miri frokoj kurrizin. Po dakord, pa ato që dua të kuptoj nga ty Selin është si e mendon ti, a e mendon veten më e fituar apo më e humbur? Me 11 shkurt që nga momenti që unë jam dalë një herë për çdo nga Miri. Okej, dakord. Atëre e mbyllim të diskutim tani dhe do ta vazhdojmë në një moment tjetër. Për momentin dua vetëm vajzat në dhomën e surprizave se kam dhurata për juve.